إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. ثم أما بعد، të gjitha falëndrimet, lavdrimet, adhurimet tona i takojnë vetëm Allahut të mënduar. Ata falëndërojmë dhe vetëm prej ti ndihmë dhe falje kërkojmë. Lusim Allahut na udhëzon në rrugën e drejtë, na mbron nga çdo devim dhe lejthitje. E lusim na mbron nga çdo e keqe dhe e ligë, pavarësisht a buron nga vetë tona apo na rrezikon nga jashtë. Dëshmoj se nuk meriton të adhurohet me të drejtë askush pas Allahut, si është një dhe i vetëm. Dhe të shmej se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është rab dhe dërguar i tij. Të ndëruar vëllezër besimtar, e kemi përmendur shumë herë dhe shpesh herë se të gjitha ato ngjarje, rrëfime që për to flet Kur'ani apo që vijnë nga koha e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, madje edhe më herët, nga ngjarjet e mëdha me pejgambert e Zotit xhalla xjalaluhu, realisht janë rëfime për neve edhe frymëzuese, po edhe edukative, që mbi bazën atyre ngjarjeve, zhvillimeve dhe epilogut që është zhvillu nga këto ngjarje, ne të marrim mësimet e duhura edhe për jetën tonë, edhe për kohën tonë, edhe për vendin tonë, edhe për shumë të tjera. Nga këto ngjarje të mëdha që falem edhe më herët në pjesën e parë, para hutbës së xhumas, nga ngjarjet e mëdha është betejë e Bedrit. Një betejë shumë domethënëse, shumë vendimtare, shumë e rëndësishme, e cila konsiderohet një hapse, një betejë që ka hapur pastaj fitoret e një pasnjëshme të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam kundër agresorëve dhe kundërshtarëve deri në çlirimin e Mekës dhe në përhapjen e më të tjajshme të fjallës e Allah Gjellehu Ala, dhe duke hapur vendet, para hapjes e vendeve kanë hapur zemrët e njerëzve, ka se kanë qenë të sinqert, dhe kauza atyre kryesore ka qenë të ngritin fjallën e Allahot dhe të bëjnë që njerëzit mos i përullen askujt pas Allahot të madhnuar. E dikur që ka kauza atyre fisnike dhe burojnë nga shpalli Allah Gjellehu Ala, pa dyshim se Allah Gjellehu Ala ka me indihmu. Bedri nuk është thjesht një betej, nuk është thjesht një ngjarje, por është më tepër se kaq, madje shumë më tepër se kaq. Është shkollë, madje më shumë se shkollë. Dietarët nga kjo ngjarje që ka ndodhur pak ditë, mirë po ka dhënë mësime me shekuj. Ne duhet që këtë ngjarje të ndërozër ti përmendim, të flasim për to. Por jo vetëm në kontekstin historik, por edhe në përpjeket vazhdueshme që të marrim mësimin e duhura. Çfarë na lidh neve me Bedrin? Ne jetojmë në Kosovë dhe jetojmë shekuj e shekuj pas kësaj ngjarje. Çfarë na lidh me këtë ngjarje? Pse është për neve interesante? Për neve është interesante për shumë aspekte. Për faktin se ka ndodhë kjo ngjarje me njeriu më të dashur për neve, Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Është përmendur kjo ngjarje në librin më të dashur për neve, në Kur'an. E ka përmendur kjo ngjarje ai që më shumë ti e dojmë, Allahu xhallahu ala. Prandaj më që është kështu, është një ngjarje që ne duhet t'i kushtojmë vëmendje. E dyta, për ne Bedrit me rëndësi nga se edhe historia jonë, po edhe tashmja e jonë, edhe aktualiteti jonë, shpeshere lidhet me ngjarjen e Bedrit. Kurejshët e Mekës nuk e lanë rahat pejgamberin sallallahu alajhi wasallam,
nuk u kujdesën për te sa ishte në mes e tyre. Por edhe kur largua për tyre, nuk e lera hatë. Edhe ne kemi kështu dikët që s'pon e lera hatë. Në provokon format të ndryshme. Tenton të në shqetson njërat të ndryshme. Në destabilizan. Madje të në shfaros njërat e ndryshme që Zotë Gjellewal nuk japë mundësi. E arsuje tira të shumë të ndrozër, që bedrën e bëjnë për neve shumë interesantë. Prandaj, besimtarët fituan bedrë, unë pashtën agresorët, unë pashtën tiranët, unë pashtën gjakpirësit, unë pashtën ata që kishin përzidh padrejtsin si kausë atyre. Motoja e tyre ishte ta luftojnë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Këta unë poshtën. Dhe në poshtja tyre këtu në Bedër shkoj duke ushtuar vazhdimisht derisa u shfarrosën tërësisht në inatin, në krynicin, në mendjellësinë e tyre. Atëherë pra, çfarë marrim nga kjo Bedër? Nga kjo betejë, nga kjo Bedër? Shumë. E para të rrugës është se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam për kundër faktit se ishte i dërguar i Allahut. Ishte i dërguar i Allahut. Kishte garancë nga Allahu se Allah ka më ndihmu. I kishte premtu Allahu xhallahu se ka më ndihmu. Për kundër tër kësaj, pregaditej. I ndërmirte të gjitha masat e duhura që të fitonte. Nuk ja linte asë gjëra rastësisë. Nuk mbështetën e asë kënë pas në Allahun. Pastaj, në njerëz të vetë. Në forca që i kishte. Dhe kene me kuptu se gjithmon duhet imi pregaditje. Gjithmon. Gjithmon duhet punojmë. Të nërmarim të gjitha masat e duhurat nevajshme. Mërëna mundësive që të garantojmë mbrojtje dhe ruajtje të familjeve, të nderit, të pasurisë, të vendit, e kështu më radhë. Mirë po, kër flasim për nërmarim e masave, nuk nënkuptojmë edhe me ato materiale, edhe pse këtu janë shumë të rëndësishme, por nuk kuptojmë edhe një dimenzion tjetër të pregaditjes, e që ka të bëjmë me pregaditjen e zemrës, se kura është e fortë e stabile, me lenë Allah të manduar, gjithë që ka shkën më letë. Mi për kërë kjo është e lkundër, kërë kjo është e mbushë me lakmi, e me pangopsi, e me dashurinë dhe i kësaj dunjaje, e ka problem me alonë pastaj, e me sakrifiku, e me mundu, e me përpjek. Përndaj Allah Gjellewale e dukej sahabet që dunjan me nëzirë nga zemra, e me e vendos të këdurës, po, duhet me e pas dunjan, pasurin, ndikimin, po arë tjetë në duar tona, dhe në zemra duhet tjetë besimin Allah Gjellewale hu. Me u lidhë me Allah në të bare këtala. Besimin Allah Gjellewale të ndërëzë ishte përcaktu si kësaj beteje. Fuqia këti besimi, morali, edukata, nderi. Pejgamberi sallallahu doli i përullur dhe doli në nështim dhe Allahot. Dhe kura ishte Mekës erdhen me qka? Erdhen me valtare, erdhen me alkohol, erdhen me gjëra tjera të ndryshme të shumëta, që t'ja bëjnë vetës interesant këtu thimë, të motivohen, nga se nuk kishin prej ku të motivohen. Prandaj, kjo është dalimi, kjo është dalimi. Ne kështu jemi daluar vazhdimisht nga armiku që po na provokon vazhdimisht. Ne kemi pasur Zotin, ndershmërinë e moralin, ata e kanë pasur shturjen. Dhe e kanë ende, dhe vazhdojnë të degradohet vazhdimisht rinia e familja tyre. Po nuk duhet që marim lakmi, në asë njerë. Por duhet të shikojmë traditën tonë, në fenë tonë, në mësimin tonë, që të forcojmë në besim, në moral, në edukat, në familje. Nëse kjo është pregaditja e duhur që duhet bërë për t'ja dalë çdo betejë, edhe me armikun e jashtëm, po edhe të brendshëm, edhe çdo sfidë, çdo sprovë, njëri ja del, kur me lenë Allahut është i pajisur me besim dhe në Allahun i mbështetur. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e kishte këtë garancë, por prapë, si ishte gjendja ti me Allahun në Bedër? Bënd të dua, bënd të dua. Dhe Allahu Gjellore përmen këtë, u i thestëghi, thune rabbekum, kur kërkonin dim për Allahut, kërkonin dim për Allahut,
si kërkon të ndim pejgamberin për Allahut. Nuk është thjesht një dua, o Zot na ndihmo. Jo, është përkushtim, është sinqeritet, është lodhje, është mund. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam bënte duan Bedr, e duart e tij të bekuara të ngritura ka qiellin nalt, fort nalt. Me sinqeritet e lartë përkushtim thonte, o Zot, fitoren që ma ke premtu, ma jep sot. Thotë Abu Bekri, radiallahu ta'ala anhu, i binte gjubeja, paltoja, që i kishte vesh për i kapës, i binte nga krahët, nga ngritja ma dhe durve, e aveshte Abu Bekri gjuben, e prapi binte, e prapi aveshte. Kështu lutje, për i kamberi s.a.s. Me sinceritet, o Zot, ndime që ma ke premtu, e kështu duhet, në këtu në të Ramazanit, lutën i Allah në gjallë levale, o Zot, në mbroj, në ruaj, në ndihma, në uza, ama shumë sinqeresht, me shumë përkushtim, e se nga faktorët më të rëndësishëm të fiturën që farë të bëteje. Këtë përkushtim në mësën bedri, këtë dërmarit të masave në mësën bedri, këtë sinqeritet në mësën bedri, po edhe gjithashtu të ndrullëzëm. Bedri në mësën se, pejgamberi sallallahu sallam, me gjithë dijen që e kishte, me gjithë dijen që e kishte, me gjithë faktin se Allahu i shpallte, ishte në lidhje direkte me Allahun xhallahu ala. Megjithatë, kur erdhi puna për Bedr, u konsultua me shokët e tij. Çka jo mërmënia? A dalim këtu? A shkojmë këtu? Konsulta. Fryma e bashkëpunimit, atmosfera e mirë, e mirë kuptimit, është nga faktorët e rëndësishëm që garantojnë stabilitet dhe fitore. Përqarja sjell humbjen. Shka përderja e forcave, dhe që të veqohet gjithkush me mendim të vetë, pa konsult, pa vendimare të duhur, pa dyshim se e sill humbjen. Pejgamberi sa se një pësë shokët e ti, merte mendimin e duhur, a i vendoste e vërtet është, nga sa ishte autoriteti, mirë por nuk merte vendime në mirë arbitrare, që është dënë vetë, e që shumë e menja vetë, edhe pëse dhe po t'ja bënte, nuk dhe t'ja hoqëte. Nga se ishte pejgamberi Allahot, po me gjithat, i pësëte. Bile shumë e interesante mendimi e nësarve, atyre që i kam prit meke, Medine. Kur pejgamberi s.a.s. tha, qka jo mërmenja? Ebu Bekri dha mendim, Omeri dha mendim, dha nësabët mendim. Pejgamberi s.a.s. do të mingu e nësarë të Medines, ata heshtnin. Interesante nga se pejgamberi ka shku të ata, beteja po bëjen prak shpis tyne, qka po thunë ju? A me vazhdu me betej? A me vazhdu me dal? Qfar me bo? Tha qfar po thonë tjeret? E nësarët heshtnin. Prapë thonë të pejgamberin, qfar po thonë tjeret? Synën të nësarët. Atër e Sa'd ibn Muadhi, radiallahu anhu, u dhejtë si nësarëve, thaj dërguar e Allahot, si kur po aludon në neve nësarëve, ta është ta them qka unë menaj. Qfar të bëjmë? O i dërguar e Allahot, të këna besu si pejgamber, të këna besu se Allahu të ka dërgu të na, të këna pravë në mesin tonë, andaj, e të ka dush në më në zotit se në mas në aki, e kështu fituat, po, thanë qëfë se jam sy në detit, në detit me ty këna mec, me që, kështu e situata, ka sinceritet, s'ka interes saktum, e kuptuan se me të vërtet bëhet fjallë për hirë të Zotit, bëhet fjallë për mbrojtje të venit që vinte rrezikun nga armiqtë e Mekës. Kështu është reagimi. Ecë se neve na kemi rapa. Ky bashkëpunim, madje të ndërlëzër, në përmbyllje të kësaj pjesë, dua të them edhe këtë. Krasik është e konsult, krasik është e lidhje me Allahun xhalla xhelalu, kështu sinqeritet e përkushtim, kështu përgatitje, planifikim, konsultim. Krasoj, kishtë dhe një dashurim me zveti, një, dhe me thonë, mshirë, një klim e til, respekt e sa që me dëvërtet është mahnitëse. Muhammedi s.a.s. rështon të radhët e sahabëve, si kurse bën u dhecë i ushtrisë në beteja e në lufta. Një për sahabëve nuk hynë të mirë në rështë, nuk hynë të mirë në rështë, nuk pozicionojë si duhet. Atër pejgamberi sallallahu alajhi wasallam
në pjesën e pasme të shtizës, jo të parë, jo për parë, larga saj, pjesën e pasme, që nuk dëmton. I tha, futu në radhë, o burë. E prej ku më barë, tha, futu në radhë, hinë reshtë. Nga se jemi situatë kritike, shiko sa jo në ardhë. E atër thaoj dërgurë e Allahot, më ke lëndu. Më ke lëndu i dërgurë e Allahot. Pejgamberi i sasërëm, e zbulej barku në ti të bekum, tha, më falë, më godit edhe ti mu, si në ty që të godita. Me këtë më dësi fitohet, jo më arrogancë si me një mëdësi jepëtë. Kur prisi është i gatë që më të kërkon falje, nëse shkakton dëmë e pa drejtësi jepëtë. E thënë falë, e ranë dy gjojnë kësë sahabi njërë e puthin në barkë pejgamberin sa sërë më tha, ja Rasul Allah, nuk më ke lëndu, apëtën. E asë nuk më ke bo pa drejtë. Por kështë atërshin që ndoshtë a vritë në betej, e që qështë që e funë dunja tjetë me prejkë trupin të ndëbekum, apëtën. Ka që ka ndoshtë pejgamberin sa sërë më? Kësi atmosfere ka qenë? Kësi vlazilogo ka pasë? E si mos me fitu këta vlazinjevë? Si mos me ndimu Allah këtyne që kështu duhen? E kështu ndimun, e kështu e rahmeti i kanë, apëtën. Prandaj, ku ka mshirë, ku ka dashuri, ku ka respekt, ka ndim të Allah të zogjel. Ku ka arrogancë, ku ka padrejtësi, ku ka mendjemadhësi, ku ka vetë pëlqim, ku ka zullum e shtypje. Nuk vjen ndihmë Allah Gjellewale. Prandaj, duhet shikuart na, mësimi na në zullum qarë, ndaj dikujtë. Mësë i këna i më qafë dikujtë, pëse veç pëmunëm. Në familje tona, në këshilaka, në puna, ku do qoftë. Të pëndohemi të ka Allah Gjellewale, të pastrohemi, të lidhemi, të fuqizohemi. Nëse kështu vjen ndihmë Allah të zogjel. Dhe Allah Gjellewale pasta ju tha, të ndërruzër, në fund të Bedrit. Ju keni marë masat, jeni pregadit, keni planifiku, keni konsultu, jeni lu gjitha. O me nësru illa minu indillah. Dine se fitura vijeve që nga Allah Gjellewale. Nësë Allah ju ndihman, s'ka ku shumë poshtë. Përndaj, të ndërruzër, lidhe me Allah është të rëndësishme. Këthimi të ka Allah Gjellewale. Ta zhëmë këtë muajt bekuar të Ramazani për të këtë ka Allah, për të pendu. Edhe për të përmirësuar raportet me vete. Çfarë do padrejtësie qoftë, ta hiqim qafën. Të kërkojmë falje, të pajtohemi, të lidhemi. Ta shtojmë mëshirën, solidaritetin, përkrahjen, që në emër të kësaj Allahu të na ndihmon e të na përkrah. Gjasë kemi shumë nevojë, gjithmonë e veçanërisht në kohrat tona tani e sot. Allahu na ndihmoft e na ruajt. Allahu na lidh zemrat për Zotin. E na i bashkuft radhët me zveti. Në ruajt Allah nga përqarja. Në ruajt Allah zogjen nga konflikti i brendshëm. Në familja, po në shosiria, po këto qoftë. Në dhashtë Allah mshirë, dashuri me zveti. Për krahje e ndimë si duhet. Nuk ka asë një patmeta. Po ti mi të gachëm, ti te kalujmë metat njëri tjetër, ti përmisojmë. E te cim tutje, te aplëcojmë njëri tjetërin. Nga se për këtë jemi, nuk ka asë kush perfekt e i plëcuar. Por zbashku plëcohemi dhe zbashku ja dalim. Allah në ndihmoft e Allah në alesoft. A ku nuk obliha dhe vëstakullu alivu le kon festakullu innehu huë lë gafurur rahim. Elhamdulillahi Rabbil Alemin, wa afdalus salati wa temmu teslimu ala khayri khalqil ajma'in, nëbina Muhammedu ala alihi wa sahbihi wa sallam teslimin këthira. Të nërru dhe zë besimtarë, pa dëshmë se Bedri si kurse cej ka shkollë e madhe, është mësimi madhë, nuk mund përmbledhet ju në një hudba, po me radhë, nga dobit e mirësi që dalin, me dërëtin nga kënë gjarje e madhe, mirë po besoj që në ato që i përmendëm, edhe në një që duha të përmbledhe, të ketë, inshallah, mjaft material për të meditu, edhe për të ndryshu, në përputhje me këtu zime, me këtu mësime. Përmendëm se ata u lidhen me Allahun, pastaj u lidhen me zvete, patë në dashuri, patë në respekt, u konsultuan, dhe aja që është më nësi të, dhe lëzër, ishin të gatë shumë të sakrifikujnë gjithë shka për të mbrojtë, vendin e tjune dhe fejnë e tjune, gjithë shka. Dhe më thonë, pjesë e lakmis, pjesë e lastimit, e arkëtimit, nuk kishtë të deportuar në zemrat e tjune. Zakonishtë, dhe lëzër, njerëzit kër lastohen nga materializmi, kër prekën nga mirësit e kësaj dunjaje dhe nuk e paramendu njëtën pas që ashtora hata komat nuk e kanë letë pas taj me dalë nga komoditeti e në situatat pa këndshme. Përëndaj, dunjaje nuk ka gjithmonë
Dunia nuk ka gjithmon knatësia, rëktime, rahatia, paqe. Din tjetër ndryshja, na kena provu. Edhe po e shumë tash ka pëndodhë në pjesë tjetër të botës. Nga betejat, nga luftët, nga vrasjet, e kështë më radhë. Ndryshon dunjoja, andaj, të shuzojmë begatit që kemi po. Të shuzojmë gjithë ato që Allah në e ka dhonë, nga mirësit, e rahatin, elhamdullat që kemi, Allah në ashtoft. Mirë po. Në të timi të gachim që nëse kërkohet, ti lëmë të gjitha këto, për çka të qoftë? Për ta dëshmuar lidhin me Allahun dhe përkushtimin tonë për atë që Zotin në kam suam. Nga se lakmia e hum burnin dhe e fik trimin, pangopsia i fik vlerat e i shpërfaq veset e këqia, e Allah në rujë për tyne. Prandaj të, në vëzër, nësë Allah në manuar që, edhe këto provokimet e fundit që dëgjuam edhe mbrëm nga surmi që ka ndodhë, edhe të vazhdushme, dhe të jenë të vazhdushme, në rujë të Allah për shirët tyne. Në mbrojtë Allah nga keqe t'yne, nga likësia t'yne. Allah në dhashtë shëndet, rahati e pache. Por në qofse, nuk e dimna, në qofse, eventualisht mund të vijet dirët e diqka, duhet t'imi të koordinuar. Të gjithë sahabet e pejgamberit s.a.s. pritnin urnë nga pejgamberit s.a.s. Nuk bëhen veprimet të ndara, nuk bëhen individuale, por të koordinuar me autoritetet. Për ndaj shpesoj që t'jemi të rështuar gjithmonë, bashk dhe në përkraj të autoriteteve përkatëse që realisht përpjekën e munduan me mbrojt dhe me garantu sigurin tonë. Ti përkrajmë të ndihmojmë me lutje spaku, pastaj me atë që kërkohet mbi bazën e kërkesave të tyre, e mos të përzimi në atë që nuk në atakon. Allah në rujtë e në ndihmoftë e në mbrojtë familje tonë, arinin tonë, e të gjithë ata të cilët padyshim, e dojnë Allah në pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, e dojnë mirë në këti vend e këti popullin. Allah në arrujnë këtë Ramazan vepra tona, sinceritetin ton, në e përnëftë Allah angazhime tona, përpjeke tona, dhe në mundësof që 10 ditë që i fundi që është në ardhje dhe ditë që i fundi tjetë, pjesa më e këndshme e këti muaj, pjesa më e shfrytzuar e këti muaj, dhe pjesa ku më shumë të fitojmë, prandaj kujdesuni për 10 ditën e fundit, dhe pregatit në përdhjesht në fundit, veçanisht në natët e dhjetët fundit, nga se aty është nata e kadrit, aty është fitoria me madhe, një natë me e vlefshme se një mi muaj. Allah në lesoft, në mundsoft që të arrim natën e kadrit, në atë situatë, në atë gjendje që Allahu Gjellewala është i knaqur. Inna Allahe wa melaiketu i sallu në alen nebi. Ja e ju e ledhin e aminu sallu alihi wa sallimu të islima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد تنروزر كم një kërkes harova të them më herët e që Këshilli Bashkë Islame në këtë muajt me bekuat Ramazan i ka aktivitet të shtuara ka shpenzime të ngarkuara andaj kërkon nga xhamati që ti ndihmoni Këshilli Bashkë Islame me kontribut në juaj ma që keni mundësi për t'ja dalë në këtë muaj ma aktivitete edhe me punë dhe angazhime që ndodhin këtë muaj. Ne kemi vendosur jashtë njerëzit që mbledhin këtë ndihma, shpresoj që do të na dilin në ndihma që keni mundësi Zoti ju shpërblet ju ndihmo, sikur se keni ndihmuar vazhdimisht dhe Zoti me ndihmën e juaj pazime sallat po ja dalim, besoj që edhe kësaj radhe do të hasim në mirëkuptimin tuaj dhe në bujarin tuaj. Zoti ju shpërblet ju nderoft. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله